Turqia ka ngritur në fluturim një nga sistemet më të avancuara të avionëve pa pilot, duke testuar të pagëzuarin si Anka 3, një sistem i ri i armëve, avion i cili kombinon një motor reaktiv dhe tipare të fshehta për të shpëtuar radarve me sistemin e brendshëm të lëshimit të armëve, është bërë një nga sistemet më të avancuara të këtij lloji në botë. Sipas industrive të hapësirës ajrore turke, Anka 3 u testua me sukses në lëshimin e raketës TB-82. Ajo është një kombinim i bombës ajrore standarde 500 LB, MK-82 dhe kompletit TB, duke ofruar një rreze goditëse deri në 30 km në varësi të lartësisë së rënjes. Sistemi i drejtimit Anka 3 bazohet në navigimin inercial me mbështetje GPS dhe kur kërkohet, synon goditje me një rreze lazer në fazën e fundit të kursit të tij. Gjatë testeve të fundit u përdor edhe raketa e drejtuar Tolun me përmasa të vogla. Për të bërë lëshimin e suksesshëm të raketave, Anka 3 përdor ansamble e sensor elektro-optik dhe pajisje të tjera që janë në gjendje të mbajnë një ngarkesë prej mbi 1 ton, pavarësisht të shpejtësisë së tij aktuale. Nënsonike ka plane për të përmirësuar motorin e tij për të arritur performanca supersonike. Anka 3 do të përdoret për qëllime zbulimi, vëzhgimi dhe inteligjence, si dhe për sulme. Ky avion do të jetë në gjendje të mbajë 650 kg municione në secilin nga dy stacionet e krijuara në trupin e tij. 650 kg municione në secilin e stacioneve të brendshme të krave dhe 100 kg municion në secilin prej stacioneve të jashtme.